Përshëndetje miqë, mirë se vjen në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe sot kam vendosur që të rregoj më shumë rreth ditëlindjes time. Unë kam mbushur 26 vjet dhe nuk kam festuar shumë, jo sepse mosha që kalon edhe bëhem e madhe, por sepse virusi nuk më ka lejuar, sepse në Itali ku jam dhe unë dhe në Milano është zonë e kuqe dhe nuk kemi pasur shumë mundësi të dalim apo të bëjmë dreka apo darka me shumë njerëz, por kam festuar një ditë më përpara dhe kam festuar atë ditë pak sepse isha në punë. Kështu që para se unë të bëj që të nisi një mini vlog të vogël nga vendi që unë kam vizituar, ju pëtë të më bëni subscribe këtu poshtë sepse në këtë mënyrë më ndihmoni edhe mua që të rritë më tepër dhe gjithashtu të më ndihni edhe në Instagramin tim personal Silvana Gjeqaj. Ajo që do të rregojmë gjatë kësaj video do të jenë momente të shkurtra, sigurisht gjatë udhëtimit, gjatë vlogut në Sirmione, besoj se disa nga ju e njohin, disa të tjerë jo, por është një vend super super bukur dhe ja vlen që të vizitohet. Sigurisht do të ndaj me ju edhe disa foto që unë kam bërë atë ditë, një mini shooting të vogël. Pas mini vlogut do të ndaj me ju edhe disa nga dhuratat që unë kam marrë, që nuk janë shumë, por janë nga njerëzit e rëndësishëm, kështu që nisni mini vlogun dhe rikthehem pas pak. E dhuratave, sigurisht që dhuratat e para nuk mund të mungojnë te Doraldi, e di zemra, një blu, një roz, por që këtë nuk e di pse i ka të gani një blu, një roz, por që bidhë për të parë. Ja, fillojmë me bëzylikun, kjo është një bëzylik dhe është pema e familjes, nuk e di sa rinë që të shikohet, por pema familjes dhe të thotë që personin që të adhuron të konsideron të pjesë shumë të rëndësishme të jetës ti dhe shtylla kryesore, kështu që unë jam shumë shumë e fat. Duhet të them që edhe vitin e kaluar kam marrë një pemë të familjes, por e kam marrë nga motra e Donardit, por që janë dy dhe janë të ndryshëm nga njëri tjetri. Pastaj janë këto vathët këtu. Si shifet, unë nuk jam person që të vëvel, por këto më pëlqenjë dhe do i vendos. Nuk e di kur, por që do i vendos forë, ndoshta për festa. Për festa të fund vitit. Janë shumë nice. Rri prap të Donaldi. Dhe është kjo Gjokovento janë këtu. Është shumë trash. Dhe është nga marka Geox. Dhe është një markë shumë e mirë dhe është shumë e nxehtë, sepse nuk e di nëse keni nëse kujtoni, por unë kam marrë një video që kam treguar që unë kam shumë, po shumë, shumë ftohtë. Dhe kjo Gjokovento është një zgjidhje shumë e mirë që unë të mos marr dhas. Kështu që kaq. Kërnata më ka dhuru lidin që po më vendrit të dojnë që dhe të tërgaj mrapa. Nërsa vjera më ka dhuru një gjopë shumë të trash, por nuk e di se ku e kam. Shpresoj që në moment që të bëj montazhin ta gjej dhe ta vendos si foto. Të paktën është shumë i bukur. Është i shkurtër, është në barkë jashtë edhe kaq, ndërsa mami im ka si lek, vaj, lek e kështu. Këto ishin edhe dhuratat që unë kam marr. Ndoshta ishte dashur më shumë dhurata, bu.
thoni ju të komentet poshtë që njerëz tjerë do të mbahen dhurata, por këto ishin dhuratat kryesore, le të themi. Unë ju falenderoj shumë që keni pa këtë video. Të bëni edhe një herë subscribe, ndiqni në Instagramin tim personal sepse aty mund të jeni edhe më të aggjornuar se çfarë bëj unë dhe gjithçka tjetër. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë të shihemi tek video tjetër. Deri atëherë, bye bye.